Tash e ka nisë të kap ty. Po. Xhelozave. Se para më në mu afro edhe kushtrimi, bro, tepër, ose tutën ata. Grupi, jo, jena zyrtarisht jena grupe, di në këtë sen. Jo, po për qatë tripin që folshin a vëden, kur reagum na për Albën. Kur jeni Labinotit, thash, në tash, a keni me më thonë a i sen, tha jo, kur gjë. He, që i pyti ti. Po, tani erdh Dhudëlli, thash se kisha di që je qka xheloz. Thash se si ta ngocëm Albën reagove. Haj, tha se ti ka njerë se din, tha çka s'ka fol. Një e thash tu i vlen edhe për ty. Ti shpesh tu i s'din as qa fol. Ose se është kontradiktori, ma. Kontradiktore dhe ky s'din mi bu, as ky s'din mi bu debat. Çfarë të bëtë, të bëtë. Sot ja kom bo do Në pyetje biznes, kësa interesante. konkurrenca të ndihmon. Kaq, moj men. Po jo, e veta a din arsyen pse për shembull rën me një njeri si Labi, e din e kështu. Thash se unë e ty nuk në prej jashtë, tash s'kum gjoftë kur. Amo qa ke kallzu qëtu, çfarë lifestyle i ki, në çfarë vena shkon, me çfarë njerëz rren, thash unë se kuptoj, thash qysh më nesh me najti me dikon si Labi. Thash se njerëzit i bashkon veç ideja e përbashkët. Normal, idealet Thash, i po, bashkojnë njerëzit. Qysh mund është me najt, po jo tha e kam kështu e kështu ashtu, thash mos e ki, thash se ki qef me koni meq mi tavolinës. E, a, sa mirë ja ke thënë. Po, valla. Thash edhe i zgjedh, thash njerëz, thash që me menu që ti Se. Ta mundësojnë qatë sen, të Sa jepin qatë mirë. privilegj. Edhe tha, jo, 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 tha qysh po më qet, tha ti mua ashtu, thash, jo, s'po të them kur gjë, thash se s'o gabim kjo. Sa mirë. Kushtrimi is on fire. Ludoli! No, ama edhe unë i kom thonë. Shumë ma shumë prej teje i kom thonë. Po si kështu kur u fut I të thash duk zi kështu pse ai. kom prit shumë ma shumë prej teje, thash kapaciteti Jo jot. të ha ha hi hi hi. Për i me, Po, ama e, veç ta shikojmë prime si më tha- bënte, më tha unë i ke kisha mu- afër. Se ke mu në Shikoj rri me me... atë? Unë rri Edhe me me Tonin? Labin Ja bënte. se... Ata kjem adesë Më gjashtë shtin me por kesh. sekond. I thash, okej, Ata po kema a kesh ke, me hajgare ç'a dhe Labit, a kesh për, Shikoj a që e ja për bënin. kesh Labit, thash se është ndryshon. A i thot që e për Edhe- kesh. Po, edhe tha nërësy Labit, tha e për keshi. Më shtin me kesh. More Labi ka qef, se nuk e di, a e kupton shumë mirë, se unë i kom thonë edhe në darkën e menimeve. Unë veç atë çka mendoj, nashta shpresoj që e ka loj, edhe veç që ka do edhe me qitë Labin si budalla çka po di unë, se për ndryshe, O, i nxjerr veten ashtu. për ndryshe, Jo, tha, ku jetoj, tha unë, shoqënia që jena na, i kem tha një dyq si Labi, që i thirrim, me bëj gore me ta. Edhe është fundi i diskutimit, se ti e vren ku qëndron shija e tina për humorin edhe gjithçka tjetër. Amo crazy. që e kish hangër që ato More, a ndëgjove Alba çka më tha sot. Nuk ty të pëlqen, dolce, pëlqen Ludo. e dolce. Kur tha? Ludo, thash me nën, që u ardhi ka shpreh do pak nëtësi për Klodin edhe Lëndrimin. Edhe tash cili i keni thonë? Të dy. A të dytë. I kanë thonë këta që faleminderit që erdha na i ke çel syt atë se çtash për Unë shumë kjo që s'kam na fol kom diçka gabim. vetëm me të. A s'ke Po fola? bisedë thellë. Po, jo, jo. Edhe moje kullin apo din edhe ndikov dhe me këpitina që Unë i çashtu. kallzova këtij. Unë kam fol me ta në kuzhinë. Kom ja bu, No, veç mos no. tani, kom ja bu qërë dhe se unë e kom një femën jashtë, po një di që më ka gjetë. I shova s'ma bin këtu se më kur farë ndjeni nuk kam për të, nuk di që më ka gjetë, kështu si jam një kur ma herët, se më ka ndodhë. Po faleminderit që, I didn't like, I'm gonna improvise. Ti i kom ke ja- thënë?